kush bie më shpejt në dëshuri, vajza apo djali? Njësoj, nuk ka pse, domethënë vajzat, sepse dhe vajzat kanë ato pretendimet e tyre. Nuk ka si, domethënë, pse ti mendon që vajza bie më shpejt, pse? Më argumento pse, sepse unë sot kam ndjeshme. Jo, nuk ka lidhje me ndjeshmërinë, sot kanë prioritet kriteret që ato i kanë vendosur vetëm, shumë unë e dua bashkëshortin kështu. E kanë krijuar, po e kanë krijuar në mendjen e tyre si e duan. Dhe nuk mund të dashurohen aq lehtë sa po thua ti. Edhe mashkulli gjithashtu, domethënë nga të dyja palët besoj, domethënë kanë ca i kanë krijuar idetë në kokë, e dinë se çfarë duan, nuk mund të dashurohen aq lehtë. Sot në këtë botë është shumë e egër situata si ka ardhur, jeta si ka ardhur. Domethënë është nuk mund të dashurohen ashtu dikur, po kanë qenë më të brishta lidhjet, dashuritë, ato raportet me njëri tjetrin, marrëdhënia derisa krijohej, kishte shumë emocion. Sot janë bërë më të ashtu sepse lidhen. Siç po thua ti, dhe vajzat janë më të ndjeshme, por nuk e shikoj, është ndjeshme kur ndahen. Unë vetë kam dy çuna, kështu që nuk i kam parë, domethënë që të përjetojnë ato çfarë mund të kenë përjetuar me bashkëshortin për shembull. Ka ardhur koha ndryshe. Po, edhe jeta ka ardhur e tillë. Kështu që ata duhet domethënë të sfidojnë veten nga njëra anë, nuk mund të bien dashuri me këdo. Unë mendoj kështu tani, nuk e di nëse pajtojnë ju me mendimin tim apo shumë, shumë të drejtë. Sot kështu ka ardhur koha se ja ti shikon vet, kur lidhen sa kollaj ndahen. Sa pak e përjetojnë atë ndarjen, ndërkohë që më përpara ka qenë më ndryshe. Ishte shumë shumë. Po, atëherë ishte e ndjeshme. Sot jo, sot thotë ajo punë madhe, u ndava në të mirën e tij ai, unë dhe do shikojmë jetën përpara, kaq, nuk e mendojnë aq gjatë. Ju uroj ditë të bukur, pafshim.